I zëshëm ka qenë po ashtu edhe deputeti gjerman i SPD-s Frank Schwabe, i cili ka thënë edhe kryesuesi i grupit të socialistëve dhe demokratëve, e gjithashtu edhe të gjelbërtëve në Këshillin e Evropës, duke kritikuar kështu qeverinë gjermane që nuk e futi kërkesën e Kosovës për anëdarësim në këtë organizatë në mbledhjen e sotme të komitetit të ministrave. Ai ka thënë se komiteti i ministrave i detyrohet asamblesë parlamentare një shpjegim pas rekomandimit me mbi 80% që u bën që Kosova të jetë antare e kësaj organizate. Ai tha se për këtë çështje do të diskutohet edhe më tutje javëve të ardhshme.